Ministri deri tani i brendshëm Oliver Spasovski, ja ka dërzuar dhe tyren ministri të rritë e mëruar në këtë post, panë që të shkovskit, që ishte e mëruar nga vëmëro dhe pëmëneja si pjesë e qeveriz teknike. Në aktin e pranim dorzimin ministri të ka falenderuar Spasovskin për angazhimin e ti të deri tani në këtë ministri, ka njoftuar më pëbëja. Tukë përmbillur këtë kapitur, vlerësoj se polot rashigimi që do të shërbej si bazë solide për sukseset të reja, ka shruar në Facebook ish ministri Brenqëm Oliver Spasovski. Mandati im në MPB ishte e ndryshimeve intenzive, reformave të fuqishme dhe përkushtimit të palosëshëm për sigurin e qytetarëve, vendosëm standarte të reja dhe këto përpjekje rezultuan me shkall më të lartë të sigurisë dhe besimit të opinionit. Zëvendës Ministrë Plotësues në MPB është Mitko Bojma Calijevi, shefi dhe rëtanishëm i kabinetit të Spasovskit, i cili potencoj përpjekje të ekipit për mbrojqen e të dënave të personale të qytetarëve, dhe për forcimin e kapaciteteve të policis për të siguruar zgjedje të keta. Së pot i personalnosta në vrabotenit. Me ga dishmërin dhe profesionalizmin e punonjësve, të ty rajon është të sigurojmë proces transparent, korekt dhe të lirë. Më lejoni të jemë kategorik. Pres që punonjësit në më pëbët të punojnë kryesisht si pas ligjit, ju nuk i keni borsh askujt dhe pres që të mos nështroni ndaj presioneve dhe shantajeve. Por ministri i ri i Brendshëm Teknik Pantshe Toshovski i ka duart të lidhura për të zbatuar në mënyrë të pavarur politikën e tij. Ai mund të kryejë maksimalisht 15 shkarkime ose rish përndarje në nivele më të ulta apo më të larta. Nëse emëron udhëheqës të rinj, ai ka për detyrë që me propozim të zëvendës ministrit plotësues të emërojë dhe zëvendësuesit e tyre. Të dy do të kenë në shkrimet e lidhura, respektivisht nëse ndonjë akt nënshkruhet vetëm nga njëri, nuk do të jetë i vlefshëm.